Në Komisionin e Ekonomisë nisi sot shqyrtimi i projektit të portit të Durrësit, që u në parlament javën e kaluar me procedur të përshpejtuar. Qeveria thot se projekti është burim përfitimi për Shqiprin. Opozita thot se projekti nuk është transparent dhe levënd për dyshime. Debatet kanë qënë të ashpra në Komisionin e Drejtuar nga Eduard Shalsi. Autoritetet thonë se kalatat e portit via bregdetare Durrësit do të mbeten pronë shtetit shqiptar argumenta që duken se nuk bindën demokratët ju thonin me burri që do krijojnë 12 mijë vende janë për shqiptarët to. këto këto punëtorë do i ndështrojnë legjislacionit shqiptar ju thonin që i kemi dhënë 33% sigurisht në premjet të tokës. Mi për ndërkoj ju e geni hek një mëtë përqinë e taksave që janë direkt ndërtim. Që farë dolloj kapitali që investon shtes subjekti, shtes shqiptar gjithë një do të përfitoj 33% autoritetet portual durus apo aktivitetet ekonomik në durus ka i fitim rrëth 2 milion euro në vitë. Ndërkoj që përflasim për një këthim të ekonomisë shqiptare një investim 2 miljard dhe euro. Ju sa po thatë që përfituesit fundor janë? Zotja Labar dhe familjet, ka përfituës të, të tjerë përveç tyre? Pronar përfitus në angazhimin e zhvillimit të këti projekti janë vetëm personat të detajuar dhe të përcaktuar në këto kontrat. Subjekti ka marë përsi për që asa i dhe as personat dhe lidhur me të dhe as entitetet juridike të lidhur me të nuk mbrojnë interesa po transakcione që kanë të bëjnë me persona të cilët janë shpallur me masa shtrënguse nga asnjë nga entitetet me karakter publik ndërkombëtar. Sa është sipërfaqja që po i vihet në dispozicion këtyre njerëzve? Cili është titulli i pronësisë së saj? Dhe e treta, dua dokumentin që garanton këtë gjë. Prona titulli i pronësisë është pronë shtet, sasia është e përcaktuar në kontratë dhe është 80 hektar. Në 7 vitet e para, qeveria synon të arektoj nga projekti rreth 315 milion euron, dërsa kretë projekti me ndohet të shkoj në vlerën e investimit 2 miliard dolar.